I ftuari i ditës. Të ndëruar dëgjues, përshëndetje. Kemi kaluar në rubrikën i ftuari ditës. Si çdo javë me mua në studio është katekisti i Kishës Ortodokse Aleksander Dimroçi. Sot do të flasim për një tjetër temë shpirtërore. Aleksander, duke nisur nga pyetja e parë, çfarë është priftëria në Kishën Ortodokse? Po, faleminderit Nikola për pyetjen. Patjetër që misteri i priftërisë ka vendin e vet në jetën misterore të Kishës Ortodokse. Priftëria është ai mister që përfshihet në liturgjinë hynore, ai zëvend brenda kremtimit të liturgjisë hynore dhe varet nga shkalla e hirotonisë të cilën merr kandidati, domethënë nëse ai dorëzohet në diakon, në prift ose në gradën më të lartë që është e episkopit. Me vënien e duarve nga kryeprifti i kishës dhe nëpërmjet lutjeve të kishës zbret mbi kandidatin hiri hynor. Sigurisht që burimi i hirit hynor dhe po ashtu origjina e priftërisë është Perëndi njeriu vetë shpenguesi dhe shpëtimtari ynë, i cili është në realitet kryeprifti i kishës, pra Zoti Jesu Krisht. Ai si kryeprift ofroi së pari të vetmen sakrificë të përjetshme në kryq për mëkatet tona. Dhe në vazhdimësi, pasardhësit e kryepriftit të madh, shpëtimtarit ton Jesu Krisht, peshkopët, priftrinjt, nuk e kanë priftërin për vetes, por e marrin atë prej priftërisë së përjetshme të Krishtit kur ata hirotonisën, pra kur ata dorëzohen. Ata mbartin këtë priftëri të Krishtit gjatë gjithë jetës së tyre. Kështu nuk është priftëria e tyre, por priftëria dhe kryepriftëria e Krishtit që ata administrojnë. Dhe në emrin e kësaj priftërie, ata shërbejnë në kishë. Nga kjo, ata që e marrin këtë priftëri, duhet kuptojnë se me sa respekt ata duhet të mbajnë këtë priftëri, edhe se sa devotshmëri duhet të tregojnë kundrejt saj, dhe gjithashtu se me çfarë frike dhe nderimi të thellë duhet të administrojnë këtë priftëri. Por edhe besimtarë gjithashtu, nga ana e tyre duhet të cilën me respekt, ndaj klerikve duhet të nderojnë ata, e qënë se priftëria që ata mbartin nuk është e tyre, por e Zotit ton, Jesu Krisht, pra si shtam më parë. Në lidhje me themelimin e misterit, është një misteri themeluar në mënyrë hynore, vetë Zotit themeloj atë, dhe aje themeloj priftërin kur aje zgjodhi 12 apostujt për t'i përgatitur që më vonë ata të bëheshin pasuesit e ti dhe ata që do të vazhdonin punën e ti. Megjithatë, Zoti e themeloi atë pikërisht kur mbas ngjalljes së tij dhe në ditën e Pentekostis, ai u dha apostujve frymën e tij të shenjtë dhe u transmetoi atyre autoritetin për të falur mëkatet, siç e kemi thënë dhe në misterin e pendimit dhe rrëfimit. Më vonë apostujt vepruan në të njëjtën mënyrë për sa i përket pasardhësve të tyre, siç thuhet edhe tek për shumë po t'i referojmë i veprave të apostujve, ku thuhet atje se mbasi u caktuan atyre priftrinë si pas kishave, u lutën me agjerime, ja lanë Zotit në të cilin kishin besuar. Në këtë mënyrë pra vepruan apostujt Pavli dhe Barnaba me të krishterët në Derb, në Ikonium dhe Antioki. Kjo quhet hirotonisje ose vënje duarve të apostujve ose peshkove, mbi kryen e ati që do të hirotoniset. Si shtuat sërisht e veprat e apostujve, i paraqitën pastaj për para apostujve të cilët mbasi u lutën vund duart mbi ta, thot. Po kështu, Timotheu u ngjit në fronin e hirit në përmjet vënjës së duarve nga Pavli dhe Prifti. Apostull Pavli shkruan në lidhe me këtë, mos e lër pasdore hirin që është në ty, i cili të ishte dhënë në sajt të profecive dhe me vënien e duarve të kolegjit të pleqve. Dhe përsëri apostull Pavli i kujton Timotheut që të ndezë dhuratën e priftërisë që është në ty, thot, përmes vënies së duarve të mia. Dhe këto vënie duarve mbi atë që dorëzohet edhe lutjet që lexohen edhe dëgjohen gjatë hirotonisjes nga episkopi janë në fakt element të dukshëm dhe të ndjeshëm të misterit. Elementi i padukshëm dhe si thua mbi natyror është hiri hynor. Priftëria quhet gjithashtu përkushtim për shkak se ai që dorëzohet i kushtohet shërbesës së shenjtë dhe hirit të kishës. Ajo quhet gjithashtu edhe
përmbushje priftërore për shkak se nëpërmjet ceremonisë së shenjtë, ai shenjtërohet dhe përkushtohet te kjo shërbesë tepër sublime dhe hyjnore. Ne themi se kjo shërbesë është hyjnore për shkak se nuk është thjesht zgjedhje njerëzore, por Perëndia nëpërmjet njerëzve, peshkopëve, që i thërret dhe i shenjtëron shërbyesit e kishës së tij, pra nëpërmjet tyre. Kur Shën Pavli ju bëri thirrje nga Mileti, pleqjve të kishës së Efesit për të këshilluar ata që të qëndronin vigjilent kundrejt grigjes së tyre, ai u thotë: "E kemi këtë dhe veprat e apostujve. Kini kujdes pra për veten tuaj dhe për gjithë tufën, në të cilën fryma e shenjt ju ka dhënë juve mbikëqyrës të kullotni kishën e Perëndis, të cilën ai e ka fituar me gjakun e vet." Kështu që kjo shërbes, pra priftëria që po flasim, është hyjnore, është e dhënë nga Perëndia dhe jo si thua që i përket kësaj bote. Shën Joan Gojarti pohon gjithashtu në lidhje me këtë temë se priftëria kryhet në tokë, por ajo zotron rendin e gjërave qellore, thot ai. Nisur nga këto që po themi, një person nuk duhet të ngutet për të marrë këtë dinjitet të priftërisë, por duhet të presë derisa Perëndia ta thërras, ose nëpërmjet prirjes së tij të brendshme, ose nëpërmjet individëve të tij të zgjedhur dhe nga rrethanat e favorshme te kjo shërbes kaq fisnike. Sërish, duke i referuar Shën Pavlit dhe letrës së parë drejtuar Timotheut, ai na thot: "Nëse dikush dëshiron të bëhet peshkop, punë të mirë dëshiron." Por gjithashtu edhe tek letra drejtuar Hebrejve, apostulli thot: "Dhe askush nuk e merr këtë nder për vetes së tij, por ai thirret nga Perëndia, njësoj si dhe Aroni." Pra e theksojmë, një person nuk duhet të ngutet dhe aq më keq të përdor mënyra të ndryshme ose të jap para për të marrë këtë shërbim, pra të priftërisë, sepse duke vepruar në këtë mënyrë ai bëhet një simoniak dhe kështu i padenj për këtë nder dhe hir. Ata që marrin përgjegjësi për të dorëzuar një kandidat duhet të ekzaminojnë me imtësi jetën e këtij kandidati që kërkon të dorëzohet në klerik dhe më pas të luten që hiri frymës së shenjtë të zbres mbi të, pra siç vepruan edhe siç përmendëm apostullët kur ata duhet të zgjidhin 7 diakon. Ata ftuan të gjithë besimtarë dhe u than: "Kërkoni midis ju 7 burra me dëshmi të mirë." Me dëshmi të mirë, do të thonë me reputacion të mirë, që të jenë besimtar, të thjesht, të ndershëm, të njihen si jo lakmues të fitimeve, të turpshme, të padrejta, të mos jenë paredashës, të jenë të butë, dinjitos, të jenë të denjë për këtë hirë dhe për këtë shërbes të shenjtë. Sepse vetëm ata që janë të shenjtë dhe të denjë duhet të zgjidhen në rangjet e priftërisë. Amen.
Aleksandër, si mund të bëhet dikush klerik? Së pari është dëshira e mirë dhe e sinqertë që dikush do që t'i shërbej Perëndis edhe popullit të tij, grigjës së tij. Kjo padyshim është një dëshirë që lind nga një jetë me Zotin, nga një jetë shpirtërore serioze që bën pikërisht ky person që dëshiron të bëhet klerik. Në kishë kleriku nuk është thjesht një rrogtar, ashtu siç ndodhë rëndomt në profesionet të tjera, në pozicione të tjera, por është një shërbëtor i përullur i Zotit, ashtu si që vetë Zotit thot në Ungjill, mësoni prej meje se unë jam i butë dhe i përullur. Me gjitha të, për ju përgjigjur pyetjes suaj, kandidati duhet jeti pagzuar në kishën ortodokse, duhet të ndjekë studimet për theologji në fakultetin e theologjisë sociale, që është pjesë e kolegjit universitar Logos dhe që i ka ambientet pranë manastirit të Hirshëm të Shën Vlashit, ashtu siç një edhe më parë si Akademia Teologjike, ndërtuar në vitin 1996 në një kompleks multifunksional, ka qenë dhe mbetet një nga shkollat më moderne në Shqipëri. Ky kompleks përfshin kishën e shkollës që quhet Ngjallja e Krishtit. Në këtë kishë bën shërbesa ditore, ka gjithashtu disa klasa mësimi, sallën e kompjuterave, sallën e studimit, sallën e pritjes, sallën e ceremonive dhe të shfaqeve, mencën, sallën e lojrave, konviktet e djemve dhe të vajzave. Gjithashtu ka edhe një bibliotekë tepër të pasur me rreth 15.000 libra që nuk janë vetëm fetar, por shkencor, historik, letrar e të tjera. Qëllimi i kësaj shkolle është të siguroj formimin shpirtëror dhe akademik të klerikut të ri, që presupozohet se do bëhet, gjithashtu dhe formimin e besimtarve shqiptar në përmjet studimeve theologjike, në përmjet përjetimit liturgjik dhe jetesës në komunitet. Të gjithë kandidatët të pranuar në shkollë u jepet bursë nga fortlumturia e tij kryepeshkopi Anastas, i cili konsiston në mbulimin në e shpenzimeve të studimeve, të ngrënjes, të fjetjes. Kjo bursë rifitohet çdo vit për të gjithë studentët që mbajnë nivel të pranueshëm akademik dhe personal. Disa nga lëndët që zhvillohen në këtë fakultet është dhjata e vjetër, dhjata e re, dogmatik, patrologji, etike krishterë, liturgjik, histori e kishës, filozofi, predikim, e drejtë kanonike, kishtare, kujdes, baritor, katekizëm, misiologji, gjuhë shqipe, histori e lëvizjes, ekumenike, agjologji, psikologji, muzikë bizantine, lënda e kompjuterit dhe dy gjuhë huaja, anglishtja dhe greqishtja. Në programin shkollor përfshihet, siç përmenda, edhe përjetimi liturgjik, duke marrë pjesë në shërbesat ditore të mëngjesit, të mbrëmjes, të pasdarkës, si dhe pjesëmarrje në diskutime shpirtërore të përjashtme dhe në, si thuash, në seminaret periodike. Studentët marrin pjesë të paktën një herë në javë në programe të gjëra edukimi, duke përfshirë dhënien e mësimeve të katekizmit në zonat përreth, vizita në institucione atje ku është e mundur tek fëmijët me aftësi të kufizuara, në jetimore, në shkollën handikapatëve, në një azil plejsh, në burgun e adoleshentëve, në spitale, në qytetet e Durrësit, Kavajës, Tiranës, pra qytete që janë situash përfshirë në një zonë, pra në fakultetit teologjik. Dhe gjithashtu stafi pedagogjik punon në administrimin e sinodit të shenjtë të kishës ortodokse dhe autoqevalit të Shqipërisë me kryetar fortlumturinë e tij kryepeshkopin Anastas, i cili është edhe themeluesi i kësaj shkolle. Edhe një pyetje të fundit, Aleksander, çfarë do të thotë të jesh klerik në jetën e përditshme? Ndoshta është një pyetje shumë e mirë, por do ishte një pyetje drejtuar një kleriku vet, i cili mund të na tregonte nga eksperjenca e tij. Megjithatë, ajo që mund të them është se kleriku ka një ngarkesë të konsiderueshme ditore. Ai i duhet të dalë nga pragu i shtëpisë së tij herët në mëngjes, pavarësisht edhe nëse është kohë e keqe, me shi, me erë, me distancë rruge, duhet të kryej pra çdo ditë shërbesat e mëngjesorës dhe mbrëmësorës,
duhet të mbajë të hapur kishën, të takohet me besimtarët, të njihet me problemet dhe hallet e tyre, t'i afrojë ata me Zotin duke u lutur për ta, por edhe duke i nxitur ata që të luten, që të besojnë më shumë, të shpresojnë më shumë, të falin, të përdëllejnë, të bëjnë lëmosh. Prifti është bariu i Grigjës së tij. Duhet të lutet për popullin e Noris, apo zonës ku ai vepron me bekimin e mitropolitit të tij. Duhet të jetë pranë njerëzve, siç thash, në vështirësitë që ata përballojnë. Duhet të jetë një atë që i ndriçon njerëzit me këshillat e tij, me urtësinë e tij, por që mbi të gjitha e përçon besimin me anë të shembullit të tij të mirë. E gjithë kjo nuk është e lehtë sepse vetë kleriku ka, si thua, fshisinë e tij të vetë, ka vetveten e tij, luftën e vet personale për të ecur në rrugën e virtytit. Nëse është edhe i martuar, aq më shumë ka dhe gruan, ka fëmijët e tij, ka njerëz të tjerë të afërm për të cilët ka marrë angazhim të kujdeset, siç mund të jenë për shembull prindrit. Pra e gjithë dita e klerikut është një aktivitet i ngjeshur baritor, është një sakrificë vazhdueshme, është një flijim i vazhdueshëm. Edhe lavdi Zotit, këtu në Shqipëri kemi klerik, burra apo dhe djemë të rinj, të cilët e rrezatojnë shembullin e klerikut që po flasim. Duhen vlerësuar sepse çdo klerik është si çdo njeri. Të gjithë këta djemë dhe burra që u veshën dhe që mbajtën rrobën e klerikut sot, duhet i mbështesim edhe për faktin se në rrugën e tyre të jetës mund të kishin zgjedhur ndoshta një profesion që ndoshta mund të kishte siguruar një jetë më komode, ose mund të kishin emigruar siç kanë bërë shumë shqiptar për të siguruar një jetë me më shumë të ardhurë. Por ata morën një vendim shumë të rëndësishëm për veten e tyre që të qëndronin në Shqipëri dhe të shërbenin Zotit dhe Grigjës së Tij. Mund të them me plot gojë se klerikët tanë janë patriot bashkohor të kombit ton. Prandaj, edhe në fund do doja që ta mbyllem me një mesazh për të gjithë ne laikët, që t'i mbështesim klerikët tan. T'i ndihmojmë ata, sidomos të dielave në liturgjinë hyjnore apo edhe në aktivitete të tjera, dhe në mënyrë të veçantë ju që jeni prindër, mësoni fëmijët tuaj të ndihmojnë klerikun e enoris suaj. Sepse kjo ndoshta, përveç se është një bekim për ta dhe për neve si prindër, për familjen tonë, kjo ndoshta do tjetë edhe një shkak që djemët apo dhe vajzat tona të shërbejnë në të ardhme në kishë. Aleksandër, të falenderoj për intervistën. Të ndurur dëgjues, ju falenderoj që në ndoqët, që ndroni me programin tonë në vijim. Bashmir dëgjofshim. Ndoqët, të ftuarin e ditës.